Azdran, me qenë se po kolliteni, cilë është shëndeti i haxhinëve të Kosovës? Me qenë se ka edhe ndrim të temperaturave, si është shëndeti i haxhinëve? Përgjithësi është i mirë, unë kam pas pak një ftoje, po është duke më kalu, që që zote, temperaturave, klima, të fuqishme brenda ambienteve, por fatmirësisht kemi doktor të shumë, kemi përkujdesje të mirë nga Bashkia Islame, kemi kushte shumë të mira, kemi të gjitha nevojat i kemi të përmbushura dhe me të vërtet nuk na mungon asgjë, jemi shumë mirënjohës për këtë organizim jashtëzakonisht mirë dhe deri më tani me asnjë pengesë gjatë zhvillimit të saj deri në këtë fazë.